Shikues të nderuar, seanca plenare tashmë ka përfunduar dhe zoti Bylykbashi po jep një deklaratë për mediat. Ndjekim dhe rikthehemi sërish bashkë me zhvillimet më të fundit. As sot nuk pat një seancë normale të parlamentit dhe nuk mund të ketë një seancë ku flitet gjoja për hallet e qytetarëve, flitet për azhurnim tokash apo se sa toksik është tymi i cigareve, ndërkohë që në portën e Durrësit mbritën sot 102 kontejnera me mbetje toksike. Të ikura nga porti Durrësit, me lejen e qeverisë, me lejen e gjithë institucioneve, sot për para drejtësisë duhet jenë zinxhiri i drejtuesve deri lart në qeveri, që ka lejuar të ndodhë kjo. Ndërkohë këtu flasin dhe të kërkojnë të bëjnë një seancë normale. Nuk kishte normalitet as sot, nuk do vazhdoj të mos ketë normalitet. Nuk mund të ketë normalitet në një vend ku zgjedhjet janë vetëm një element fars për të bulosur marrjen e pushtetit, ku krimi i organizuar është kokë e këmbë në marrëveshje me qeverinë, me Edi Ramën, me ministrat. Përsëri dhe i rasti rikthehen porti Durrësit. Është vatra e krimit organizuar me licencë nga kryeministri Ramë. Me persona që përfaqësojnë atë marrëdhënie kriminale. Pra, ajo që po ndodh aktualisht, skandal mas skandali, nuk është gjë tjetër vetëm se është produkti i politikës që ndodh këtu në këtë parlament me këtë qeveri e cila pretendon që të ketë normalitet, por nuk ka për të patur normalitet. Opozita është mosbindje civile. Nesër në ora 5 do të bllokojnë akset në të gjithë territorin e Republikës në mënyrë që të gjithë kuptojnë nuk mund të ketë normalitet në këtë vend. Po përpiqemi të çojmë përpara një betejë për të rikthyer normalitetin e shqiptarëve dhe për t'ia bërë ferr kësaj qeverie planet e saj siç ka ajo nërmend qeverisë. Nuk ka mundësi qeverisë duke vjedhur për ditë. Ne nuk do ta lejojmë, parlamenti do të vazhdojë të jetë në gjendje mos funksionaliteti, për ndryshe, shqiptarët vetëm do të vjedhen për ditë më shumë. Ne këtë nuk i lejmë. Faleminderit. Shkues të ndërruar, kemi ndjekur drejt për së drejti zotin Oerd Bylykbashi, deputeti i Partisë Demokratike, teksa në këtë deklaratë për media më njëherë pas seancës plenare, vijoi në qëndrimin e tyre tashmë të jetë të qartë, ku shpres se parlamenti do të vijoj të jetë mos funksional derisa kërkesat e tyre të realizohen, duke bërë kështu edhe një thirrje për protestën e nesër me në orën 17:00.